إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Allah në falenderojmë dhe vetëm prej Tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Kërkojmë mbrojtjen e Allahut dhe strehim tek ai kundrejt ligësive të gjunaheve tona dhe kundrejt shpirtit ton të prirur për të keqen e nefsit ton. Atë që Allah i lartësuar ozon në rrugën e drejtë, askush tjetër përveç Tij nuk mund ta çon në humbje. Ndërsa atë që e devijon dhe e lën në humbje, askush tjetër përveç Tij nuk mund ta ozon në rrugën e drejtë. Dëshmojmë dhe deklarojmë që nuk meriton të adhurohet askush tjetër me të drejtë përveç Allahut të vetmit të paortak. Dhe se Muhamedi është rob dhe i dërguar i Tij dhe vula të gjithë pejgamberëve. Allah i lartësuar na thirr në Kur'an duke na thënë: O ju që keni besuar, vazhdoni të bindeni Allahut me devotshmëri. Pra, duke respektuar urdhrat e Tij, duke kryer farzet e Tij dhe duke u përmbajtur nga ndalesat e Tij, nga haramet e Tij. Dhe mos ia lejoni vetvetes me vdekje ndryshe përveç se duke qenë musliman të nështruar dhe të bindur ndaj Tij. Vazhdim dashëm, janë disa adhurime të cilat Allah i lartësuar i ka veçuar dhe shpërblen shumë për to. Thot Sufjan al-Thauri, njëri prej dietarëve, prej kolosëve të kësaj feje, prej eroditëve të mëdhej të këtij umeti, thot: "Ma ra'aytu ibadatan ajal wa a'zam min jabr al-khawatir." Nuk kum pa adhurim ma me vlerë, më të madh se sa ngushëllimi i zemrave, me këmbja e shpirtrave, japja e vullnetit. Jabr al-khawatir rrjedh nga fjala jabr, që do thot ngjitje pas thyrjes. Tekstualisht përdoret si shprehje kur një gjymtyr e trupit të njeriu të thehet një asht dhe ky procesi i ngjitjes së tij quhet jabr. E Sufjan al-Thauri po na tregon nga adhurimet më madhështore, më me vlerë janë që dikujt t'ia shnoshësh zemrën, që dikujt t'i japësh vullnet, t'ia largosh një breng, t'ia lehtësosh një sprovë, t'ia letosh një hall, t'i dalësh në ndihmë, qoftë kjo me këshill, qoftë kjo me një buzëqeshje të vetme, apo me ndonjë sadak, t'ju thuash njerëzve fjalë të mira. Allah i lartësuar thot: "Wa qulu lin-nasi husna", dhe thuajuni njerëzve fjalët më të bukura, fjalët më të mira. Dhe nuk po thot thuajeni muslimanëve, njerëzve, pavarësisht kush janë ata, thuajuni fjalët më të mira. Për mi shtu vlerën e kësaj ibadeti, për mi kuptu drejt peshën e kësaj vepre, pra kurimit të zemrave, ngushëllimit të shpirtrave, duhet ta kuptojmë që kjo është edhe cilësi e Zotit ton të madhruar. Është cilësi e Rabbul Alaminit. E Allahu i lartësuar i ka emrat më të bukur dhe cilësitë e Tij janë më të larta. Allahu i lartësuar thot: "Huwallahu alladhi la ilaha illa hu." Ai është Allahu që nuk ka zot tjetër që meriton të madhruar përveç Tij. Huwal Malik. Ai është sunduesi absolut. El-Kuddus, i shejti, i pastri nga çdo emet. Es-Salam, është shpëtimtari. El-Mu'min, është siguruesi. El-Muhaymin, është mbikëqyrësi. El-Aziz, është ngatnimtari. El-Jabbar, është mbizotruesi. El-Mutakabbir, është krenari. Subhanallahi amma yushrikun. Allah i lartësuar thot në këtë ajet, duke i përshkruar emrat e Tij të bukur dhe përmbyll thot: "I lartësuar është Allahi nga ajo çfarë ata njerëzit i shoqërojnë." Allah i lartësuar në Kur'an na prezanton veten e Tij përmes emrave të Tij të bukur dhe cilësive të Tij të larta.
nga e marrin këtë cilësi, rrjedh nga emri Allahut të lartësuar El Jabbar, mbizotruesi. Nga mbizotrimi i Allahut të lartësuar, nga fuqia e tij, madhështia është që e shëron të sëmurin dhe ja kthen vullnetin për jetë, të varfrin e pasuron, hallegjiun në brenga ja largon brengat dhe ja zgjeron shpirtin dhe gjoksin e tij dhe i kthehet lumturia. Nga këtu e kuptojmë vlerën e këtij adhurimi madhështor, pra ngushëllimit të zemrave më këmbjes së shpirtrave. Dhe këtë arrim duke ja u larguar njerëzve hallet dhe brengat, duke i dhënë njerëzve vullnet, duke i dhënë njerëzve shpresë, duke i dhënë njerëzve fjalë të mira, duke e shpreh dhe e shpërnda optimizmin në mesin e tyre. Allahu i lartësuar me këtë cilësi e ka shfaqur kujdesin e tij ndaj pejgamberëve dhe këtë na ka treguar në librin e tij famlar. E kemi rastin e Jusufit alayhi salam. Fillimisht kur Jusufi alayhi salam e shën atë ëndrrën dhe ja tregon babës së tij Jakubit, dhe baba i tij thot mos ja u trego vëllezërve, kur e shohin vëllezërit e tij se çfarë pozite do të ketë Jusufi alayhi salam, e thurin atë komplotin që ta gjujnë në bunar. Dhe pasi e mashtrojnë babën e tyre dhe i betohen se do ta marrin vetëm për argëtim e dëfrim dhe e gjujnë në bunar, Allahu i lartësuar i shpall Jusufit duke ja ngushëlluar zemrën e tij, duke ja më këmbë shpirtin e tij, që mos u brengos, mos u shqetëso se ti do ti njoftosh për këtë veprim të tyre. Allahu i lartësuar thot: "Falamma dhahabu bihi wa ajma'u wa yaj'aluhu fi ghayabati al-jubb." Kur ata u mbledhen dhe shkuan dhe e morën Jusufin që mi gjujt në bunar, wa awhayna ilayhi latunabbi'annahum bi amrihim hadha wa hum la yash'urun. I treguam, i shpallëm Jusufit se ti do të dalësh faqebardh nga kjo sprovë dhe do t'ju tregosh vëllezërve të tu dhe ata nuk do ta ndjejnë fare, nga nuk e presin as pak. Po ashtu Allahu i lartësuar na tregon se zemrën e nënës së Musait alayhi salam e ka përforcuar kur është sprovuar me hedhjen e fëmijës të saj në lum. Dhe Allahu i lartësuar i shpall nënës së Musait dhe inspiron dhe i thot: "Wa auhayna ila ummi Musa." Dhe e frymzuam nënën e Musait, i shpallëm: "An ardi'i." Ursheje me gji fëmijën tënd, Musai. Fa idha khifti alayhi fa alqihi fi al-yam. E kur të friksohesh për të, gjuje në lum. Vendose me një tabut, me një kuti, me një dras, shtjelle dhe hedhe në lum. Para mendoni se çfarë frike, se çfarë temeri ka pësu kjo nën për fëmijën e saj, për Musain alayhi salam, që nuk e ka ditë si do ta ketë përfundimin. Atëherë Allahu i lartësuar kujdeset për këtë nën dhe i thot: "Wala takhafi." Mos u frikso, wala tahzani, as mos u mërzit, as mos u brengos çfarë do të ndodh. Inna radduhu ilayk wa ja'iluhu min al-mursalin. Ne do ta kthejmë fëmijën tënd ty dhe do ta bëjmë prej të dërguarve. Merrni më mend se si Allahu i lartësuar ja ka kuru zemrën e nënës, si ja ka mbledh brengen dhe ja ka shëruar shpirtin dhe ja ka largu këtë breng nënës e Musait pas së sprovave të mëdha. Dhe madje e kemi edhe një rast tjetër ku Allahu i lartësuar ja ngushëllon zemrën pejgamberit tonë më të dashur sallallahu alaihi wasallam dhe ja kuron shpirtin dhe ja largon brengat, ja largon mërzin dhe jep shpresë, jep vullnet. Cili është ai rast? Rasti është kur pas shpalljes për 13 vite në Mekë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pas mundimeve të mëdha ndaj tij, ndaj familjes së tij dhe ndaj shokëve të tij, kur detyrohen ta lojnë Mekën, vendlindjen e tyre, dhe dëbohen fillimisht në Etiopi, në Abisininë e atëhershme, Etiopinë e sotme, bëjnë hijret një grumbull i besimtarëve dhe pastaj grupi i dytë kur nisën për në Medinë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur del nga Mekka, kthehet me shikim nga Mekka dhe thot: "Je vendi më i dashur për mua, je vendi më i mirë në faqen e dheut, sikur populli yt, sikur banorët e tu, të mos më dëbonin, nuk kisha më dalë prej teje." Pastaj Allahu i lartësuar rrugës për në Medinë i shpall pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe i thot: "Innal ladhi farada alayka al-Qur'an." Ai i cili ta ka shpallur ti Kur'anin, la radduka ila ma'ad, do të kthen në vendlindjen tënde. Mos u brengos,
Mos u mërzit. Ja kuron zemrën, ja prehje dhe ja largon mërzijen që ka mujt mi kaplu shpirtin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po ashtu kemi një rast tjetër. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte ai që kujtesej më së shumti për umetin e tij. Friksohej më së shumti për umetin e tij dhe dertin e kishte që ky umet të shpëtonte. Një natë prej natëve në namaz të natës i lexon ajetet nga surja Ibrahim, Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nasi faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. E lexon lutjen e Ibrahimit alayhis salam, o Zot, idhujt i kanë devijuar shumicën e njerëzve, kush më pason është prej meje e kush refuzon ti je gjithfalës. Dhe lexon lutjen e Isait alayhis salam, in tu'adhibhum fa innahum ibaduk, nëse ti dënon ata në robërit e tu, o in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim, e nëse ti i fal, ti i gjithë fuqishëm, je i gjithë urti. Dhe çante, dhe Allahu i lartësuar e dërgon Xhibrilin, ndërkohë që Allahu është më i dijshëm dhe i thot Xhibrilit, shko pyet Muhamedit se çfarë ka. Dhe shkon Xhibrili dhe e pyet Muhamedin sallallahu alaihi wasallam se çfarë ki, pse po çan. I thot ummeti, umeti im. Brenga ti është që umeti i tij të shpëtoj. Atëherë Allahu i lartësuar i thot Xhibrilit, thuaj Muhamedit, inna sanurdika fi ummatik wala nasu'uk, ne do të bëjmë të kënaqesh, ti jesh i kënaqur dhe faqebardh dhe të kënaqesh sytë tu për umetin tënd dhe nuk do të bëjmë që të dëshpërohesh për umetin tënd. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiru innahu al-ghafurur rahim. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allah në falenderojmë, selam dhe selavatet qofshin për me të dashurin tonë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, familjen e tij, shokët e tij dhe gjithë ata që e pasojnë atë ditën e ditën e gjykimit. Pra vllazën të dashur, e shohim që ky adhurim madhështor është nga cilësitë e Rabbul Alaminit, që rrjedh nga emri i tij i bukur El Jabbar, i cili jep forcë dhe fuqi krijesave dhe robërve të tij. Dhe Allahu i lartësuar na ka treguar që është mbizotruesi, është i gjithfuqishmi, është fuqi ploti, ai është i cili na edukon neve se si ti trajtojmë të tjerët. Dhe shëmbëltyrën se si ti trajtojmë ne të tjerët e kemi në të dërguarin tonë më të dashur Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Nga ngushëllimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për umetin e tij, për mëkëmbjen e zemrave dhe shpirtrave të tyre, është një hadith i bukur ku thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pasi që i viziton varrezat, thot assalamu alaikum dara qaumin mu'minin. Paqja Allahu qoftë mbi juve o popull besimtar. Po ju është drejtuar besimtar varrezave, banorëve të varrezave. Wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Edhe ne në dash Zoti do t'ju bashkohemi një ditë juve kur do të vdesim. Dhe ju thot sahabeve, wa dittu an qad ra'ayna ikhwanana. Dhe e shpreh një dëshirë. Thot asot do të doja vetëm ti takoja vëllezrit tan. Do të doja ti shihja dhe ti takoja vëllezrit tan. Sahabët habitën kur e dëgjojnë këtë fjalë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe e pyesin, po nuk jemi ne vëllezrit tu? I thot, bel antum ashabi. Jo, ju jeni shokët e mi. Vëllezrit janë ata të cilët do të vijnë pas nesh, do të vijnë pas vdekjes time. Është fjala për neve. Dhe kush ka ardhur pas pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam, pas vdekjes së tij, dhe e pyesin sahabët, e çysh do ti njohësh ata vëllezër? Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot nëse do kush për jush e ka një tuf prej kuajve të zi dhe në mesin atyre kuajve janë disa kuaj që kokat e tyre janë të bardhura dhe pjesa e fundme e durve dhe të këmbëve të tyre kanë njolla të bardha, a i dalloni në mesin atyre kuajve që janë të gjithë ngjyrë të zezë? Padyshim që po. Thot kështu do t'i njoh vëllezërit e mi në haud tek burimi në ditën e gjykimit, burimi i ujit, që kush do të pi prej tij asnjëherë nuk do ta merr etja, do t'i njoh nga shenjat e abdesit, nga larja e fytyrave të tyre, durve të tyre dhe këmbëve të tyre. Dhe kështu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka ngushëlluar zemrat e besimtarëve. Pastaj kemi edhe raste të tjera të shumta. Për rasteve të tjera të cilat pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tregon është kur një personit i vdes fëmia dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pyet për to, se nuk e shen në xhami. Thot ku ka mbet filani? I tregojnë që është spërvuar në fëmijën e tij pasi i ka vdekur. Dhe shkon dhe e ngushëllon dhe në mënyrë që ta kuroj zemrën e tij,
t'ja kthen shpresën dhe vullnetin në shpirtin e tij, ja jep një shpresë të madhe dhe i thot: o person, a nuk do të doje që fëmia yt të pret, madje të parapri për në hyrjen e xhenet, dhe të pret të dyert e xhenetit? I thot: po si, sigurisht se do të doja. Atëherë myshde se fëmijën të cilën Allahu i lartësuar të ka sprovuar me të dhe ta ka marrur, do të pret në ditën e gjykimit tek dyert e xhenetit, do të parapri ty për në hyrjen e xhenet. Madje pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka trajtuar edhe fëmijët dhe ju ka shëru zemrat e tyre. Tregon Enesi që e ka pas një vëlla të tij i cili ka luajtur me një harabel, me një zog të vogël. Dhe një ditë prej ditëve ky zog i ngordh. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, megjithëse ka qenë udhëhec i shtetit, megjithëse ka qenë me detyra të mëdha, me përgjegjësi të mëdha, ka gjetë kohë që ta trajtoj qoftë edhe një fëmijë, që t'ia lehtësoj sprovën me të cilën është sprovuar dhe është mërzitur. Dhe kur e ka pasur që është sprovu, i thot: ja Aba Umair, ma fa'ala an-Nugair. Thot: o Ebu Umair, nofkën e ka pas. Çfarë ka ndodhur me harabelin tënd, me zokin tënd? Dhe e ka marrë me të mirë, me fjalë të këndshme, në mënyrë që t'ia largoj mërzijen. E rastet e tjera të shumta kemi edhe tek sahabët. Sahabët e tregojnë një rast të ngushëllimit dhe kurimit të zemrës që është Aisha radiallahu anha, nëna besimtarëve, kur është sprovuar në sprovën e shpifjes, kur hipokritët janë bërë së bashku dhe kanë shpifur për të, Aisha me ditë të tëra derisa ka zbritur dëlirësia dhe pastrimi prej Allahut të lartësuar në surën Nur, ka kajt. Dhe nuk e ka ditë se çfarë ka ndodhur me të. Nuk e ka kuptuar se çfarë sprova është ka lënë dhe nuk e ka ditë se çka ka flitet për të. Dhe kur e ka kuptuar, ka filluar me kajt shumë, aq sa ju kanë shterë lotet duke kajt. Thot Aisha, ka ardhur një grua prej ansareve, një grua e devotshme, dhe ka qëndruar me mua në mënyrë të më ngushëlloj dhe ka kajt me mua. Thot: kur s'ja harroj. Aisha radiallahu anha, në raste kur shpirti është i thyer, kur ndjenet e tuaja janë të ulta, je sprovu me fatkeqësi, me sprova të rënda, atëherë ki më së shumë ti nevojë që dikush të ngushëlloj, të jep zemër, të jep vullnet, edhe të jep mendim të mirë për Allahun e lartësuar. Dhe vëllezër dashur, këtë ngushëllim së pari duhet të jemi të kujdesshëm që t'ja bëjmë prindërve tanë, duke i thënë fjalë të mira, duke i larguar brengat, duke i thonë hajtë se do të bëhet mirë, me lejen Allahut. Allahu i lartësuar është më i mëshirshëm për neve se sa ne që jemi të mëshirshëm për veten tona. Pastaj fëmijëve, pastaj vëllezërve, motra e kështu me radhë, kush është më afër në lidhjen farefisnore. Dhe kështu e kuptojmë, vëllezër të dashur, se çysh ne kemi nevojë që të tjerët t'i trajtojmë me butësi, me mëshirë, që t'ju largojmë brengat, t'ju kurojmë zemrat, me shpresë që Allah i lartësuar të na mbulon neve të metat, të na ngushëllon shpirtrat, të na i shëron plagët të cilët janë aq të shumta për gjunaheve tona, dhe të na jap vullnet, dhe të na jap optimizëm, dhe të na jap shpresë që të bëjmë vepra të mira e të kemi mendim të mirë për Allahun e lartësuar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وأقيموا الصلاة.